Kryeministri Edi Rama inspektoi zonat e goditura nga moti i kesh në jug të vendit. Shefi i qeverisë dhe ministri i brendshëm Sajmir Tahiri ishin fillimisht në Novosel për të parë nga afër situatën ku u ka lënë pas shtëpi të shkatruara, toka të përmbytura dhe qindra banorë në qiell të hapur. Kryeministri paralajmëroi një vlerësim të banesave të dëmtuara, një proces në cilin është kërkuar edhe ndihmë nga Brukseli, por nuk foli në terma konkret për dëm shpërblim. Kemi shumë shtëpi të përmbytura dhe të dëmtuara, do të bëhet një raport i holësishëm i të gjitha dëmeve, ndërkohë kemi filluar të komunikojmë edhe me partnerët ndërkombëtar. Sot para dite kemi qenë komunikim me Brukselin për të vlerësuar mundësinë e një mbështetje në këtë aspekt. Rama vlerësoi Ministrinë e Bujqësisë për punën e bërë deri më tani me hidrovoret dhe thanë se mjedisi po na e bën të paguajmë dëmin që i kemi shkaktuar. Me këtë rast i paguajmë edhe një çmim kostove të krijuara në vite me ato çka i kemi bërë mjedisit, me ato çka i kemi bërë pyjeve, me ato çka i kemi bërë shtretit lumenjve. Ai apeloi qytetarët që të mos refuzojnë evakuimin kur janë në rrezik. Le të shpresojmë që moti do të shkojë duke u përmirësuar, edhe pse parashikohet një tjetër stuhi dhe një tjetër prurje e madhe rreshjes rreth mërkurës, me lutjen që kjo të jetë e gabuar si parashikim, ne jemi të përgatitur dhe apeli im për të gjithë banorët të cilve strukturat shtetërore u kërkojnë të lënë shtëpinë është që të mos ngurojnë të lënë shtëpinë dhe mos e lënë veten pret panikut të mesnatës. Kryeministri u ndal edhe në Levan të Fierit, ku premtoi gjithashtu inventarizim të dëmeve dhe kompensim të fermerëve që kanë pasur humbje nga moti i keq.